Të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte do të mund të ndiqni intervistën me Albin Kurtin, liderin e vetëvendosjes, si dhe me Kosnett, ambasadorin Amerikan. Po nisim spari me liderin e vetëvendosjes, kryeministin e ardhshëm Albin Kurtin. Mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Masi është hera e parë mas zgjedhjeve që po të shoh në emision, Albin, jam interesuar me atë ka befasu ty rezultatit duke marrë parasysh që deri në momentet fundit, LDK-ja ka prije para në sondazhe, atë ka befasu ty faktit që VV-ja dule para. Mirë se u gjej në këtë studio të re, ku jam për herë të parë, cila ka një farë atmosfere gotike, shpresoj që nuk do të dëgjohen zëra të tjerë përveç neve dyve. Unë kam besuar që do të fitojmë. Shefi shtabit ton, Besnik Bislimi, ka qenë sigur që do të fitojmë. Unë nuk kam qenë sigur të saj. Unë kam besuar që do të fitojmë, po kam menduar që ndoshta nuk do të fitojmë, sepse kam qenë i bindur që ai që fiton do të fiton me një rezultat të ngushtë. Dhe ka një mbledhje të kryesisë në lëvizjen vetëvendosje, ku unë kam thënë që ose do të fitojmë për pak, ose do të humbim për pak, çfarë po bëjmë? Edhe normalisht që gjithë thanë, po fitojmë për pak. Edhe i ndezëm jo vetëm motorat, po edhe turbinat. Edhe në fund u bëje që u bë, pra lëvizja vetëvendosje doli fituese. Turbinat, muj me thonë që i kanë dhezë edhe disa votues, cilët nuk janë votues klasik të vetëvendosjes. Do me thonë, ju keni fitu, analiza e shumëve orë që keni fitu, për shkak se njerëz i kanë votu krejt tjertë, edhe në fund kanë thonë, edhe një grupi njerëz ka thonë, po ja japim shansën vetëvendosjes se s'ka qenë kur në pushtet. Tash po më intereson, të kom digju të thonë që për ty çdo votues ka peshën e vet. Kallëzëm që ta njerëz që ndoshta nuk janë lojalët historik të vetëvendosjes. A kam peshë më të madhe se tjerët? Qysh e vlerëson ti secilën votë që ka qenë për ju? Secila votë është e vlefshme dhe me siguri që të gjitha ato bashkë kanë bërë fitoren. Nuk do t'i kisha kategorizuar për nga rëndësia ose vlera votat, ato të gjitha janë të barabarta. Natyrisht i përket ndonjë analize sociologjike për të nxjerrë mësime për të ardhmen, sa i përket shtresave shoqëroreve dhe grupeve të ndryshme të interesit, por nuk mund të them që ende se kemi bërë një analizë të tillë, veç se natyrisht që është rritur numri atyre që na kanë votuar. Besoj që kjo është për shkak se populli i Kosovës e ka parë që nëse nuk fiton lëvizja vetëvendosje, më shumë humbet populli sesa lëvizja vetëvendosje, dhe tjetra që shteti i kapur i Kosovës nuk mund ta mbijetoj edhe një qeveri çfarë i kishim deri më tash. Pra nevojitet diçka e cila e shpëton shtetin e Kosovës nga këta mujsharët shpërdorues. Është bindje imja që para 20 vjetëve entuziazmi i parë ka qenë për çlirim dhe liri. Para një dekade entuziazmi i dytë ka qenë për pavarësi dhe njohje. Tash e kemi një entuziazëm të tretë për shtet demokratik dhe zhvillim që sjell punësim. Pra drejtësi dhe punësim. Ky entuziazmi i tretë do duhej që të marrë formën e një qeverie të re dhe të plotësoj dëshirat e qytetarëve e zotimet tona. Nëse duhet me zgjedh një pikë kulminante që e ke pas gjatë zgjedhjeve, cila kishte me qenë ajo? Nuk mund të them tash cila është pika kulminante, ajo që ishte përbashkët ishte tubimi përmbyllës, ku për herë të parë numri njerëzve që besonin se do të fitoj lëvizja vetëvendosje ishte i madh, ishte më i madh se çdo herë më parë dhe besoj që ja dha vulën asaj që ndodhi 2 ditë më vonë me 6 tetor të këtij viti. Hajde po shkojmë tash të flasim kjo ke pak për të kaluamën, për të ardhmen. Nëse dojmë me bo një datë, 24 dhjetori është data kur konstituohet kuvendi. A ka shansa, pa se me të vetë kur për bëni, a ka shansa kështu me pa këtë koalicion dhe 24 dhjetor? Po, unë dhe dëshiroja që këtë koalicion të shoh jo nesër, jo pas nesër, po qysh dje. Shpresoj që 24 dhjetori është një datë në të cilën na janë dhënë ditë të cilet nuk do të ketë nevojë të shfrytëzojmë, me qenë se do ta bëjmë më herët koalicionin qeverisës. Populli ka vendosur me 6 tetor në një mënyrë interesante.
ka zgjedhur asisoj që ne nuk kemi mundësi të zgjedhim më. Pra, nuk ka mundësi për aritmetika të tavolinës së negociatave pas verdiktit popullor me 6 tetor. Është vendosur që opozita e deri djeshme, vetëvendosja dhe LDK-ja të bëhen qeveria e nesërme, me që rastisht dhe në përparësi lëvizjes vetëvendosje, ne mund të avonojmë njëri tjetrin, mirë po unë nuk besoj se ku kemi ku shkojmë nga njëri tjetri. Do më thonë, pështim s'ka veç vonim, a? Qështu po thu? Veç vonim, pështim s'ka dhe shumë mirë që s'ka shpëtim këtë kuptim. Mirë, tregona nëse mundesh me na përmbledh punën e grupeve teknike për koordinimin e planit qeveris, qysh ka shku procesi i pajtueshmërisë për program mas pari? Për çka jeni pajtu, po du me e theksu, e mandejt shkojnë për çka s'po pajtoni? Që ato e qysh mërit mu pajtu? Ka pasur shumë takime midis grupeve punuse, ato kanë qenë takime formale, zyrtare, në zyrat tona, nuk kemi dakorduar kafeterive, nuk kemi dakorduar restoraneve, dhe nuk kanë qenë as pak të lehta, por në asnjërin prej tyre unë nuk kam marrur pjesë. Unë nuk i di hollësit, dhe qëllimi im ka qenë që ekipi punues për harmonizimin programor ta ketë pavarësinë e plotë. Me qenë se nëse nuk e ka pavarësinë, atëherë nuk mund të negocioj siç duhet. Një farë mënyrë po duhet dhe me të pyet ku ke lshu pesë, se po du me pa edhe shikus, edhe na që a je njeri që në fakt nëse kim rri dhe i qëtu, ke bo kompromis, munësh me negocu, munësh me lshu pjunin e me rujt bretreshen, po na intereson me pa që te, sepse përshtypja deri tashme për ty ka qenë është kryfort, s'ka kompromis me Albinin, hajtë kallzona, ku bo kompromisi? Me siguri që nuk do të kishte pasur harmonizim programor pa koncesione, pa kompromis. Dhe ato koncesione nuk kanë qenë tash me gjuhën e shahut gambit ku t'i lshon pe për të fituar ofanziv, ose sakrifikon diçka në mënyrë që dalësh në sulm, por kanë qenë thjesht ideja një marrëveshje, sepse qasja jonë ka qenë jo, le të themi, distribuive sa integrative. Pra si ti integrojmë të dy programet, e jo se si të shohim se sa jemi aksionar se cili prej nesh në program. Veçar ka me zhik diçka na ide që ti e ki pas, ki qenë i përkushtuar në fushate, mas nej s'mundesh me bo pse je kilshupe. Me siguri që po, por më vjen keq që është ndaluar me rregullat brendshme që unë tregoj tash se çka më ka mbetur merak për i programit ton, por definitivisht ka pasur koncesione. Ti nështë na kallzon tash, na e vrej ma vonë kur si realizohet. Patjetër, edhe unë mendoj që meraku im nuk është aq i vogël që të ngjelet i pavrejshëm koncesione që kemi bërë. Mirë. Një gjë që duhet me theksuar shumë prej neve, e dim që edhe për momentit që nuk është bo koalicioni parazgjedhor, kur s'mujtet mu marrë vesh për koalicion parazgjedhor, për kundër ofertës që ja dhe LDK-s me pas Vjosa Osmanin të parë në listë, na kemi dit një farë mënyrë që s'ka me qenë i letë që ky moment kur ju të vini edhe kur dreqën detaje, kur duheni me i da postet, me i da me u marrë vesh për me bashkëqeverisë. E kemi dit që s'ka me qenë letë. Një element tjetër po du me e shtu, që për cilën nuk o folë dhe i tash, e cilën kësha pas që ma komentu ti, sepse ju mes tjera shinin të negociu me njerin që mund me qenë baba juj. Një farë mënyrë keni dallim të madh gjenerata. Qysh është edhe që ky elementi me diskutu me diken që ka tempon krejt tjetër për jush, sepse i takon një gjenerate tjetër? Nuk mendoj që është krejtësisht çështje moshe. Mendoj që ka të bëj pak edhe me karakterin e subjekteve tona, mbase kjo nuk e shterr kuptimin e asaj që po ndodh ose që nuk po ndodh. Por unë besoj që do t'ja dalim që ta formojmë këtë koalicion qeverisës dhe do të arrijmë që të qeverisim mbare mirë. E dini, Amerikanët e kanë një shprehje thonë dasma, kurorëzimi, është i kollajshëm, po martesa është e vështirë. Unë do të thosha që në rastin tonë është e kundërta. Kurorëzimi po është i vështirë, por martesa do të jetë shumë më e kollajshme, sepse kemi aq shumë sfida të përbashkëta, kur do të përballemi me shtetin e kapur, me përmbushjen e zotimeve tona që do të përfshinin 5
reforma, le të themi, reformën e drejtësisë, të sigurisë, të ekonomisë, shëndetësisë, të arsimit, sa që të gjitha këto do të kujtohen, besoj unë, si një ndërrekeqe. Inshallah, po inshallah, qështu që shpotu është veç për me përmbyll këtë pjesë. Hajta shkallëzëm, nëse për një me është që kjo idealizm për të përcjellë në situatën ideale, qysh kish me qenë marrëveshja ideale? Me të pyet ty, cili është skenari ma pozitiv për me dalë prej qësaj situate ku jeni tash që s'jeni marrë vesh, për ty cila është situata ma ideale? Unë besoj që kemi mundur të bëjmë koalicionin parazgjedhor në fillim të shtatorit. Atëherë ka ekzistuar një ide imja që ta sjellim në tavolinë një kombinim në të cilin kryeministri me disa ministri ndodhet në njërën anë, ndërka që në anën tjetër kryeparlamentari me më shumë ministri. Aty do mund të ishte edhe presidenti, edhe të garonim me një listë. Atëherë mu tha mua që kjo s'vjen konsiderim, sepse ne jemi të parët e kështu me radhë. Mirë edhe iku, ajo shansë. Unë besoj që do t'i kishim 7 deputetët bashkë, por le të mos vajtojmë për të kaluarën, le të shpresojmë drejtardhmes. Tashmë mund të them që i kemi bërë 5 koncesione, që praktikisht na janë kërkuar. I pari është harmonizimi i programit, ku së paku gjysma e tij mund të thuhet është edhe kontributi ekspertëve të LDK-s, por natyrisht përfshirje e programit të tyre. E dyta është që do të ndahet 50% me 50% qeveria, me nga 5 ministri, ashtu është kërkuar, ashtu është bërë. E treta është thënë që duhet të kemi ose 1 ose 2 zëvendës kryeministra, i kam lënë të zgjedhin, kanë thënë 2, por zëvendës kryeministri i parë i Lidhjes Demokratike të Kosovës, dakord. E katërta është që kanë zgjedhur si të zgjedhim, sepse motivi ka qenë që do e mos të zgjedhin të parët, edhe fundit është që në gjitha takimet që kam pasur unë, formati, koha, janë të përcaktuara nga partneri i arshëm në koalicionin qeverisës. Tash, unë e di që nuk i kam fituar 61 deputet për të qeverisur vetëm si lëvizje vetëvendosje. Ne do të kemi 30 vota në Kuvendin e Kosovës, 29 vetëvendosja dhe 1 deputet që në u bashkua i komunitetit e Egjiptas. Na nevojitën në 28 votet e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Për këtë gjë, ajo e ka kompenzimin e plot, sepse i ka 5 ministri, sepse ka së paku gjysmën e programit, sepse i ka mbi 10 zëvendës ministra dhe sepse ka zëvendës kryeministrin e parë. Pra, ata nuk do ta votojnë qeverinë Kurti, ku të gjithë zyrtarët janë të lëvizjes vendosje. Ata do ta votojnë një qeveri ku ka një pjesëmarrje shumë të madhe, edhe programore, edhe të funksioneve. Atëhera mund shme artikulu çka është pika e 6 në cilën s'po pajtoni? Se 5 i keni kry, veç pas këtë mri... Ne kemi shkuar edhe në një... Te fejesa, hajde të morim që ato. Te fejesa keni mri, gati. Qajo dasma kurorzimit folim. Ku ka met diskutimi? Më duket që s'bëra mirë që e mora këtë shemë, se këndë i ku do të dalësh në fund. Dhe te more. Edhe bëm edhe një ofertë tjetër, që neve në takon në bazë të vendim atë gjykimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2014, kryeparlamentari dhe nënkryetari i parë i Kuvendit. Atyre u takon nënkryetari i dytë. Po e bëjmë një rokad, që është koncesion i madh bile i pakërkuar prej tyre, vetëm që të merrem i vesh, që ta bëjmë rokadën e nënkryetarit të dytë me kryetarin e Kuvendit. Pra, ne ta marrim nënkryetarin e dytë, e ata ta marrin kryetarin e Kuvendit. Por nuk u pranua një gjë e tillë, u insistua fort për çështjen e presidentit. Do me thonë ata pedojmë, për çka pëdim na, kryeparlamentarin dhe presidentin, këtë publiku pedem. Nuk mund është me qenë jo transparent për qëta. Edhe ata po thonë ju s'po doni me lëshu pepe, doni kryeparlamentarin. Kryeparlamentari nuk pedojmë na, atë ka vendosë gjykata kushtetuese në vitin 2014, por ne jemi të gatshëm që në një paket marrëveshje, ajo
të bëhet krye parlamentar. Ndërka që në çështjen e presidentit kemi thënë që natyrisht që është në kuadër të mandatit ton kur vjen çështja e presidentit. Mirë po, kur nuk kemi qeverisur asnjë ditë bashkë, unë besoj që më kollaj do t'jetë për neve të përcaktohemi për presidentin pas një viti, kur do t'jemi bashkë një vit, sepse kemi qeverisur mbare mirë, se sa tash kur ende disi nuk kemi testuar në bashkëpunim ekzekutiv. Po, në tjetër, ata po thojnë, na jena djekë për para, ata e ndjekë për para me presidentin, edhe ju po thojnë, ma mirë që tash mirën vesh se po dojmë afat gjatë me qenë këtë martes, edhe kur bëhet mas e një vjetë, duhet mas ne mu bo nervoz me një tjetërin, ma mirë që tash të mirën vesh. Qka pithu që të një argumentit tëne? Ne kemi pasur qëndrim të hapur në fillim, se ta mbyllim çështjen e qeverisë e po e hapim edhe temën e presidentit. Nuk jam që kursesit mos hapet ajo. Veç se po e lexuat kushtetutën, ju e shihni aty që presidenti duhet të jetë apartiak, duhet të përfaqësojë unitetin e popullit, dhe unë besoj që duhet ta synojmë dikë i cili është i të gjithëve, sepse s'është i asnjërit. Tash unë e di që vetëvendosja dhe LDK-ja duhet ta kemi një ide se këtë mbështetim. Mirë po, unë, kur s'jam ende kryeministër, të them që lëvizja vetëvendosje zotohet që 29 apo 30 deputetët e saj do ta votojnë të nominuarin për të cilën e ka drejtën lidhjen demokratike e Kosovës, nuk është e kollajshme kjo punë për neve, e unë besoj që nuk është as e mirë as e mençur. Tash. A keni ju në ide, ne kemi dëgju që LDK-ja është të kërku, kemi konfirmuar për të që janë të kërku emna, masi që ju keni thonë, qëte që po e thunin publik, që duni me ardhë me emna konsensual që s'jona politik, ata janë të menu për emna, nështë edhe kanë ardhë në dërko. Ju, a keni menu për emna? Mund t'ju tregoj. Mua asnjëherë nuk më thënë se kush do t'jetë kandidati ose nominuari i LDK-s për president të Kosovës. Gjithmonë është kërkuar prej meje t'jap çek blanko. Veç me ju dhënë pa emna. Mund t'ua jap edhe një gjë si informacion nga këto bisedimet, se unë 3 veta të udhëheqjes së LDK-s i kam pyetur, a do bëhesh ti president? Qa po thojnë? Po thojnë jo. Pra, kemi një farloj presidenti... Kone keni pytë? Unë e du me kalu. Ti mund është me mamë hua jo. Isa Mustafa në jo, vetëm pak, jo, nuk e kam nërmend të them, po janë 3... Në ka thonë Isa Mustafa në publik që ju s'po dënë. Po, pra. Vjosa Osmani në ka thonë ju, 2, 3, qaj treti, kush është? Jo, shiko, është një president fantom në tentativë, cilin s'po di kush është. Shumë bre po vete të Albin, që tash me ta kallëzu presidentin. Vetëm një... Unë, po shkova në Këshill Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Më falni, të Këshill Përgjithshëm Lëvizje Vendosje. Edhe po ju thash aty. Kandidati për president është i Lëvizjes Vendosje, a jeni për, nuk do të votojnë. Do të pyesin cili është ai, ose ajo. Sepse presidenti është personalitet. A stojnë ata, Albin ju maj mençmi për neve, dena i kon me qitë, stojnë? Po mu Këshilli Përgjithshëm i Lëvizjes Vendosje nuk më jep çekun blanko për president të Kosovës, sepse ai është personalitet, do të me integritet. Ndoshta me background akademik, artit, kulturës, ndoshta nga diaspora ku diun. E tash në Këshill të Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk është diskutuar kjo gjë. Në kryesi të Lidhjes Demokratike të Kosovës nuk është diskutuar kjo gjë. Personat që i kam pyetur thanë e duam, por nuk e di kush. Domthon nuk është e mundshme. Unë e di që janë të e diskutu këtë gjë, unë e po të me ditë a ke ti na jamën, a ka vetëvendosja na jamën, me ju pyet juve, a veni ju me naj propozim konsensual? Unë nuk mund të them që i kam emrat as për karriget të cilat janë të zbrasta apo na presin aty. Në fillim të dhjetorit, në fund të dhjetorit e në fillim të janarit që të fillojmë punën. Lere më për një karrige cila është e okupuar. Mas një vit. Pra, nuk është e thënë mas një viti, ka një farë logjike të bisedonim për në lloj strategjie se si ky një vit të bëhej sa më pak muaj, ndoshta javë, ama nuk ka kuptim tash këto kemi 12 karrige zbrasta për ministra, edhe të kryeministrit, e 2 të zëvendës kryeministrave, e të kryeparlamentarët me 5 nënkretarët, e ne tash të flasim aty, po ajo karriga aty ku është ai ulur, t'jam syem s'pari asaj. Do me thonë, sa ko po jep një LDK-s me armë që ta emna, sepse ne nuk mund presim për gjithmonë, edhe na populli, ju s'mujmë ju prit për gjithmonë, juve,
derisa ta bani qeverinë? Po mos na prit ne. Nuk di ç'a them. Unë po mundohem Mirë, maksimalisht. a do të ishte për ju e pranueshme një figurë për LDK-s, me marrë një figurë për LDK-s dhe mu bo kryeministër figurë e LDK-s dhe që sin të kalumën, largohet prej postit të qasaj edhe bëhet president. Prej postit ku është, ose kryetarit, ose çka do që është. Unë nuk e kisha zgjedhur një presidentëri të Kosovës me qasjen konservatore atë kish pengu filani ose fistekja. Por ata zgjedhin këtë ose atë së shumë i mirë. Pra, mu nuk më parem nuk më pengon asnjë. Ama kush është më i miri? Jo, a keni një kandidat, vetëvendosja. Kush është më e mira? A pedoni qatë post? A pedoni një? Nuk e kemi diskutuar, por nuk është çështje urgjente kjo. Çështje urgjente është qeveria. Nuk po them që është e parancishme. Që për LDK-n është, aty o problemi, për ta është. E ta është, qysh i rahaton ty ata? Po, shikore, në rregull ata e pas kanë çështje më të ngutshme se ne, mirë po edhe njerë, le të merrem vesh për qeverinë, unë nuk po e mohoj që të hapet edhe ajo temë. Mirë po, nuk mund ta nxjerrim, si thuhet, qerrën para kalit, ka një rend logjik të gjërave. Djel Lumir Abdigjiku kishte thonë, a të kishim dalë në atë partë, mo të e kishim bo qeverinë. Apo menon që kishte ndodhur çështo? Është e vërtetë, unë mendoj që e kishin bë moti qeverinë, sepse në kryesinë e lëvizjes vendosje unë kam thënë që nëse fiton Lidhja Demokratike e Kosovës, atëherë ne do t'i bashkangjitemi asaj, sepse ajo nuk i përmban dot premtimet e veta pa neve, e që besa as ne pa LDK-n. Pra, edhe unë kam që ju kishit qenë partner më i lehtë, a? Absolutisht, absolutisht. A e ka thonë që kështë ata ma të zot me negosu? Në qatë aspekt, si duke? Jo, unë po të tregoj si ishte bërë, unë besoj që kjo kishte ndodhë. Se e kam diskutuar edhe në lëvizjen vetëvendosje, që në rast të fitores së LDK-s, ne nuk do të rrim të bëjmë se herë teksa PDK-ja bashkangjitet, ose AK-ja, ose dikush tjetër, por do të shkojmë ne vetëm nëse s'na marrin. Me që rast, do të kërkojmë çështjet programit tonë sa më shumë, do të kërkojmë disa ministri dhe unë edhe e kam thënë për vete që në rast se me 6 tetor fiton Lidhja Demokratike e Kosovës, atëherë do të përpiqem që të bëhem zëvendëskrye ministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme. Këtë e kam thënë dhe kam dëshmitar të lëvizjen vetëvendosje. Mirë po, ajo kryesore që e kam thënë është se o do fitojmë për pak, o do humbim për pak, le të ndezim motorat e turbinat, edhe fituam. Pra, kjo është çështja pse unë besoj që do bëhej marrëveshja, sepse janë investuar qindra mijëra euro për gjitha subjekteve politike, ndokush ndoshta edhe miliona. Janë investuar shumë energji, nerva, kohë të aktivistave. Kush po del i pari për pak, sepse është ditë që për shumë nuk do fitoj kush. Tash, AK-ja e ka ditur që nuk fiton. Edhe PDK-ja e ka ditur që nuk fiton. Çështja ka qenë apo fiton LDK-ja, apo fiton lëvizja vetëvendosje. Edhe një muj ditë ka qenë fushat e jashtëzakonshme intenzive, e gjerë, e thellë, edhe kemi atë rezultat me 6 tetor. Pra, unë kërkesat nga Lidhja Demokratike e Kosovës, të cilat janë bërë mua në mënyrë të vazhdueshme, janë disi një lloj mospranimi i rezultatit të 6 tetorit. Pra thu se kemi dalur barabartë edhe me vota. Nisma hyri për 19 vota, thu se ne kemi mbetur barabartë. Pra, gjithmonë ideja me u barazu. Po barazimi ndodh me këtë ekuivalencë në kompenzim në qeveri. 5 ministri, mbi 10 zëvendës ministra, 2 zëvendës kryeministra, edhe 28 vota i bashkohen 30 votave edhe i marrin të tjerë. Kjo është çështja. Shikoni për shembull se si bëhet koalicioni edhe në Gjermani, sepse ne jemi më shumë të lidhur me SPD-n, e LDK-ja me CDU-n, CSU-n, edhe atje Bundeskancelari është nga partia kryesore, po edhe kryetari i kuvendit është nga partia kryesore, e ministri i punëve të jashtme është nga partia tjetër, e presidentin që kanë shumë simbolik e kanë nga SPD-ja, mirë po e zgjedhin e negociojnë kur t'i vje puna. Jo, a e sigur? Ku për të shumë negociojnë? Po ja di, në politikën gjermane di. Por, për mu të vendoset tash kjo, për para formimit të qeverisë, kur i patëm zgjedh me 6 tetor, është gabim edhe janë vonesat panevojshme. Sepse kemi mundur
që këto bisedime t'i bëjmë edhe pa u certifikuar rezultate, sepse është ditur që renditja nuk ndryshon. Po, e gjithë dilema ka qenë, apo e kalon nisma pragun. Mirë po, se kush do jeti i pari, kush do jeti i dyti, nuk ka pasur vizion askush. Pra nuk ka pasur nevojë ta përdorim një pretekst teknik për vënesa kaq të mëdha që në fundit nuk janë për neve, po janë të shtetit Kosovës. Mirë, për çorçokakun ku keni hisi dy parti për president, po dihet a unë po du mu koncentru për ato që jeni marrë vesh, se s'kemi ku shkojmë me këtë debat, po shpresoj që keni me bloku këtë debat. Ne, në ndërkohë, na është dashur me, edhe ne marrim informata, edhe unë kisha dashur me mleju me bo pyetje hipotetike, sepse tash do ta kërkoj një grafik që kemi bo lidhur me atë cilën ministri kush e ka kërku, për me bo një farë analize cilat resore kush i ka marrë, edhe në këtë ndamje të ministrive, unë e kisha dashur me të pyet, a e kemi totalisht gabim nëse prej informatave që i kemi ne, që mund t'i shohim në ekran, a janë qëto qësh janë nda ministrit deri tanishme, apo na e kemi gabim edhe po dezinformojmë publikun. A mund është me na mohu, apo pohu? Ajo që unë mund të konfirmoj të kjo është metoda e përzgjedhjes. Unë ja kam ofruar kryetarit të LDK-s Mustafa, nëse duam të zgjedhim nga një ministri apo nga dy. Edhe ai tha po i zgjedhim nga një. Unë thash profesor si kryeministër, po mendoj që du të me zgjedhu një pari. Tha, jo, du të me zgjedhu një pari. Thash, du të me zgjedhu një pari. Tha, du të me zgjedhu një pari. E thash, a ke një ide se si dalim prej kësaj situate? Tha, jo, nuk kam në ide. Thash, që të bëjmë tash, si t'ja vazhdojmë tash? Tha, nuk e di, tha, unë du të me zgjedhu një pari. Thash, mirë, po e bëjmë një ofertë, po ja bëjmë si në tenis në tie-break. Si vjoliri, pëlqon ti pati. Jo, në tenis e ke parasysh në tie-break kur kryhen gameat 6-6, atëherë në tie-break është një serv, 2 deri mazin në fund e bjen prap një. A i që servon një pari, një herë, ky 2, pastaj 2. Hedhe? Ende pa mbaru fjalin tha, unë po zgjedh i pari. Kështu që edhe shkojmë. Domthon, unë për këto çka i keni paraqitur ju këtu, natyrisht që nuk janë totalisht gabim. Nuk mund ta pohoj që janë as totalisht në rregull, sepse është çështje e negociatave të vazhdueshme të brendshme, të cilat nuk kanë përfunduar, dhe unë kam dashur që të përfundojnë edhe këto, edhe emrat e përveçëm, në mënyrë që të hapim çështjen e temës e presidentit, me çfarë kisha dashur ta them veç edhe një fjali shtesë. Në tetor të vitit 2018, unë ja kam bërë një ofertë kryetarit Mustafa për një bashkëqeverisje 4+4, ku e kam futur edhe çështjen e presidentit. Sepse tetor jetu thonë ma zgjedhje. 2018. Okej. Një vjet përpara. Një vjet përpara, atëherë kur e kundërshtonin bashkëmbimit territorial. Sepse unë i pata thënë kryetarit të LDK-s Mustafa që presidenti i bie të fillojë në mandatin e ardhshëm e të përfundojë në atë mandatin e 2 tonin. Me qenë se është për brenda 8 vjetëve po e diskutojmë. Mirë, po tash është situata ndryshe, ta keni parasysh. Ne nuk kemi marrëveshje tash për 8 vjet. Presidenti i cili zgjidhet në vitin 2020 ose 2021 do ta tejkaloj përfundimin e kësaj qeverie. As po mendon ti që për çet arsye duhet më marrë vesh tash se ka me tejkalu këtë mandat? Prandaj, shiko, ti po merresh vesh për diçka që e tejkalon qeverinë. Është diçka më e madhe se sa që duket. Kur merresh vesh për 8 vjet e ke komplet mandatin 5 vjeçar të presidentit brenda. Prandaj unë kam bërë atë ofertë në tetor të vitit 2018 që nuk më është pranuar, e më pastaj as oferta për koalicionin parazgjedhor nuk më është pranuar, e tash disi ka një tendencë për të kthyer qysh e patëm blonat muhabet. Masi kena hub tash. Tash ka ndodhur 6 tetor, ç'a bëni tash? Shiko, unë nuk as jeti qa gjeneros mua? Shiko, unë nuk mund t'jap në tavolinë ma shumë se sa që t'ka dhënë populli. S'moj me dhënë tavolinë, se ke bje me shkel popullin. Jem dakord me bashkëqeverisë me përmasën që ka dhënë populli. Votat e 28 deputetëve të LDK-s për qeverinë Kurti nuk janë për qeverinë e vetëvendosjes, po janë edhe për 5 ministrat LDK-s e mbi 10 zëvendës ministrat LDK-s e një zëvendës kryeministër që t'jetë edhe i pari bile. Mirë, ju mund ta keni tejkaluar këtë punën e ministrive edhe pajtuar me këtë fakt, po neve megjithatë na ka befasu një fakt, e po më intereson a ju ka befasu juve,
që LDK-ja, për të parën, në që taj brej kur ja ke dhënë ti, që po thu, me zgjedhi pari, na kena menu që ata ton kohën janë krenu që kanë aftësit Ministrisë Punëve të Jashtme, që janë institucionalista, që janë financiera, që ekonomista, më falë, kështu e kena përjetu në LDK-n, në fushat, e në fund, çka po ndëgjojmë është, a mundeni me konfirmu bile qëte, që e kanë lutë Ministrinë e Punëve të Brendshme të parën. A mundë me na konfirmu. Unë nuk do të flasë për çështjet brendshme, po du t'ju them një gjë. Pavarësisht çka zgjedhin, nuk më takon mua të gjykoj. Unë instaloj principin, merret cilën dush. Nëse të kam thënë, zgjedhi pari, ama zgjedh bashkë çka dush. Prandaj unë nuk do bëj gjykimin. Më befasu me shumë sana gjatë procesit, po nuk ka rëndësi, nuk qënë pesh kjo befasje. A dim se qënë pesh, se Albin Kurti ka qenë aj që e kena një non-stop të thonë që ka me bo me polici, që ka me bo me ajk, me strukturat siguruis, e është një betim që e ke dhonë para popullit që kimi lëviz senet në policit Kosovës. Edhe të kanë dhonë për qatë punë, se kanë menu që ti, do me thonë, s'ke qeni përfshim, dhe që tashmi ja urujsh shpinën, klaneve të caktume të krimit organizum, cilët nështë ja ka mundësu policia mos mund jek, e tash ta ka lyp që to Ministria e Punëve të Brendshme. Na kemi drejt me menu që për shkak se Ministrinë e Punëve të Brendshme e ka pas LDK-ja përpara, edhe kemi pa qa s'ka bo, s'është për mu dekoru, tash nëse e merë në qeverin tonë, dhe qa kime bo? Për mu ka qenë i rëndësishëm principi i marrëveshjes, i përzgjedhjes dhe pavarësisht sa mund të çuditet njeriu me rezultatin, principi është primar. Përndryshe nuk ka princip. Natyrisht që qasja në qeveri do të jetë integrative, jo distribuive, dhe secili ministër që do të jetë aty, do të ketë objektivat edhe qëllimet dhe një kalendar të përmbushjes së tyre, sepse ne duhet të jemi një qeveri. Para kalendarit, për neve janë me rëndësi, që për popullin, menoj që emnat janë me rëndësi. Na e dim kush s'munësh mi donë objektiva dikuj që veç është i njoftun për diçka. Ta shkallëzëm, a keni me aprovu edhe emna, jo veç objektiva dhe parime. Po, do t'ja aprovojmë edhe emrat. Jeni tjetër keni mja aprovu? Do t'ja aprovojmë së bashku të gjitha emrat. Po, mendoj që... A keme pranu gjithë kanë që ta propozojnë dhe të kaja? Po, nuk kam nevoj tash ta zhvilloj imagjinatën një drejtim toksik të njeriut më të papërshtatshëm që mund ta ketë LDK-ja po para çështje dhe vetëvendosje. Pra, jam i prirur të mendoj bare mirë, e nëse na del diçka e papërshtatshme, mbase po flet për parime. A i ki parim, mos me bo ministra, njerëz që populli nuk i ka pa në fushat, të cilët thjesht e kemi ekziston një breng që njerëzit që bojnë ministra, po mund të bojnë dikur që hes s'ka qenë fushat, s'ka dhon asnjë premtim, s'kena mujt mi kërku llogari, po ata janë veç lojal ndaj liderit partisë apo kryeministit tashëm. Çka mendon ti për parimin? A duhesh me qenë ministër nëse s'ki dalë në votime? Unë besoj që ashtu du të synojmë, mirë po nuk mendoj që duhet të prishet marrëveshja nëse ka një ose dy të tillë e të cilët me të vërtet gjithë pajtomes janë shumë të mirë. Dhe me thonë, unë nuk e shoh këtë absolutisht të domosdoshme, ndonë se është gjithsesi e mirëseardhur. Nuk mendon që ministri duhet me qenë njeri që o testu të gjithë mendojmë që është e mirë o shumë relative. Dikur që o testu në popull. Nuk e dim na në zdja pajton krejt. Ka dhe njerës të testuar në popull që janë të papërshtatshëm për ministra. Por edhe njerë po them, mund të imagjinoj që nga 10 ministrat e vetëvendosit të LDK-s, ose nga 12 ministrat gjithsej në qeveri, dhe mund të kishim një ose dy, sa për mos me na marë mësysh, ministrat të cilët nuk janë deputet, por natyrisht që kësë mund të jetë kur farë kriteri edhe nëse ki dol, në anën tjetër edhe nëse ki dol para popullit, edhe nëse ki fitu 20.000 vota, e si e të kry pun mirë, thjesht, a ki me guxu me ndru minister që pa marë parasysh sa vota i ka marë, po nuk është tu i kry pun që është. Pa dyshim. Ata të cilët nuk do të punojnë qeveri, por atë çfarë jemi marrë vesh. Nëse thujnë ti kompru këto vota, Albin?
shikoj ka prua të vota për të punuar pastaj bashkë. Nuk kryhet historia me 6 tetor. Unë besoj që me 6 tetor fillon ardhmja. Edhe prandaj duhet ta bëjmë një qeveri e cila me të vërtet hap një kapitull të ri në Republikën Kosovës edhe bëhet pjesë e historisë më të mirë të shtetëndërtimit demokratik e të zhvillimit ekonomik. Do me thonë, me fjalë tjera veç me lanë këtë temë prapa, në fund po du me ditë, a e pranon që Ministrinë e Punëve të Brendshme, a e ki bind vete, kemi adhon, LDK-s, a e ki bind vete që Nuk e mendojnë fare këtë çështje kështu. Pra, kur përcaktohet për kriteri për zgjedhjes, natyrisht që duhet të bëhet një lloj përzgjedhje, unë tash nuk mund të them dikuj zgjedh, po ke kujdes çka po zgjedh se mua mund të mos më pëlqejë. Ani, a veç me të pyet, me pas rast apet me boqët marrëveshje për zgjedhje, a i kishte thonë zgjedhje pari? Apet? Spari nuk e mendoj fare, s'dyti po. Tash që po e mendoj po. Dhe me thënë nuk është princip organizativ, është princip pune, nuk ka marrëveshje pa një lloj principit të tillë. Tash teorikisht, nëse ai do më thoshte mua zgjedh ti i pari, nështë unë s'do e merrsh atë. Nështë do ta kisha marrë drejtësisë. Pra nuk mund ta shtrojmë kështu çështjen sepse duhet pajtohemi që 5 ministri do t'i ketë LDK-ja. Atë ka befasu kërkesa për MPB. Nuk ka gjëra të tjera që më kanë befasu edhe më shumë. Ma shumë. Po. Cila ma shumë? Ajo çka është, jo vetëm diçka. Për president, çka është më rëndësi është se presidenti në Kosovë nuk është simbolik. Presidenti në Kosovë ka të bëjë shumë me sistemin e drejtësisë. Prandaj në këtë kuptim, presidenti shpesh herë mendohet ose si një pozitë që i përshkruhet më shumë ceremoniale, siç mund të ketë qenë ndoshta zonja e Jaga, ose i përshkruhet një aventurieri, siç mund të jetë ky aktuali me pazarin me territore. Po veç s'ke thonë vetë Albin që është simbolik një herë të kaluar? A s'ke thonë vetë që është rol bajegi simbolik? Nuk e di nëse kam thënë. Është simbol i unitetit të popullit. Ama në sistemin e drejtësisë, për cilën jem gjithnjë më shumë të vetëdijsu emancipu, jem të e pa që presidenti është figurë e rëndësishme. Atë çka mundet me bëj që realisht me hiq atij debati, aty fete Jahjoga s'ka mujt tretën herë ja ka kthy kuvendit, për shembull në gjykat Diana Kastrati në rastin e saj që ja ka lshu burrin. Edhe mas nej buri ka përfundu të evro Diana Kastratin, e ka kthy 2 herë, kuvendi ja ka pry për tretën s'ka mujt mos me kthy, që so i rëndësishëm drejtësia është. Çka i thuni çfarë situate tillë kur ti sun e kthen mo kryeprokurori? Kur ke qeveri të re, krijohen përgjegjësi të reja, krijohet një ndërgjegje qytetare e re, nuk do ketë raste të tilla në Kosovë me qeverisin e re, mbase kjo është edhe arsyeja pse shumë prej atyre që kanë qenë dikur në pushtet e tash janë në opozitë kanë një lloj paniku të sforcuar. Mirë, kualiteti ministra po na intereson, a kanë me qenë njerëz që janë fytyra të reja apo që potencialisht kanë qenë ministra përpara? A kena me pa krejt fytyra të reja? Që kur s'kanë qenë ministra? Unë do të preferoja njerëz të cilës kanë qenë kur ministra. Edhe një pyetje tjetër, profesionista a lojalista, po pyesin njerëz, që ata ministra kanë me qenë. Nuk bën dyjet, ë? Nështë ta bën, ti ka bën. Nëse bën dyjet. Ti preferon dyjet. Po, nëse bën dyjet. Mirë, para se me shku tutje, nuk na the a ki naj kandidat për president. Thjesht a ki menu naj kandidat. Me të pytle dhe këja nesër a ki gati. Qa po, a ki dikon që për propozon ti? Jo, nuk kam un kandidat për president, edhe për mua është gabueshme të filloj me emra për president, pa i kry emrat për ministra e zëvendës kryeministra. Pjesën tjetër, po du me paramendu, hipotetikisht u bo qeveria re, qysh ka më duk që ky kabinet Kurti, po më intereson kuptimin e proceseve. Mund tash po më intereson cila ka me qenë prioriteti juaj, sepse shumë më rëndësi nuk mund është krejt proceset në fillim, me fillu me të parën, cilat procese, a janë sistemi drejtësisë, a është arsimi që pas rezultatit PISA-s veç e dime dhe ma shumë sa keq jemi, a është dialogu me Serbinë. Cili është proces për ty fillestar? Në 2 top prioritetet nuk është dialogu me Serbinë. Punësimi dhe drejtësia janë kryesorët. Punësimin e shohim shumë të lidhur edhe me një reformë në arsim, e shohim të lidhur me luftimin e krimit të korrupsionit,
edhe shohim me investimet të cilat duhet të vinë këtu, e të cilat i ndihmon edhe një lloj banke zhvillimore, le të themi, por gjithashtu i ndihmon edhe një zbutje e varfërisë në mënyrë që të rritet kërkesa agregate e popullsisë. Ndërkaq sa i përket drejtësisë, na nevojitet në 4 fusha vetting, në prokurori, në gjyqësi, në inteligjencë dhe në polici, në këto 2 të fundit për rangjet e larta për pozitat udhëheqëse, sepse sektori i drejtësisë dhe i sigurisë janë të lidhura me njëra tjetrën. Domethënë, ne nuk do të veprojmë si një prock e rrëmbyeshme, por si një lum i sigurt i gjerë në të gjitha fushat, sepse prandaj na u 12 ministri, nga të cilat 4 do të jenë minimum gra. Kur përmendni vettingun, çu siguroni që masi që hyn njerëz që ju i vetoni, nuk korruptohen, se ata po hin të pa presh do, mas ne po korruptohen. Unë mendoj që ata janë korruptuar më shumë nga pasiviteti se sa nga rishfeti. Pra, për dallim prej vendeve të tjera, ku ka shumë gjykatës dhe prokuror thjesht të këqij, e të korruptuar, në Kosovë e keqja ka më shumë formën e pasivitetit të sistemit drejtësisë, sepse kanë pasur si digë politikën. Kjo digë tash jo hiqet. Ata do të kenë duart e lira që të veprojnë, dhe unë shpresoj që më në fund vitit 2020 do të jetë drejtësisë. Vettingun ta interpretojnë, po do mi pru njerëz të tu, që qështu po bon gati me ta interpretu, po do mi pru njerëz që në fakt ti i kitë kapun e jo partia e kalume. Unë nuk do të jem panel aty, do të ketë edhe ndërkombëtar, synoj që aty të jenë përfaqësuesit edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Gjermania dhe nga Britania e Madhe. Shoqëri civile ke menu heqa veç me të hujt do me punu? Jo, nuk është veç me të hujt, shumica nuk do të jenë të huj, por unë besoj që është e rëndësishme të jenë ata. Ka dhe vende tjera në botë ku është duke zhvilluar vettingu, jo vetëm Shqipëri, edhe në Ukrainë, në Kongo e kështu me radhë. Kjo lloj shoshitje është e domosdoshme në Kosovë, por në anën tjetër unë jam i vetëdijshëm që qytetari i Kosovës nuk ka durim, e që besasun, që të presim për vettingun të përfundojë në mënyrë që të veprojë drejtësia. Heqja e digës unë pres që do të prodhoj në lloj të E kuptova që sistemi i drejtësisë tek ne, i cili do të veproj edhe do të fus prapa grilave këta Al Caponet ton. S'po them Giovanni Falcone për shkak të fundit tragjik të tij, po i përmbahem më shumë Elliot Nessit, me qenë se qytetarët nuk mund të presin me të drejtë që të përfundoj vettingu e të nisë drejtësia. Arsimi ku qëndron që të prioritet, e kuptova që drejtësia është e para, arsimi a ka me qenë prej 3 parave për ty ajo? Arsimi është prioritet për fillimin e punës, por nuk i ka rezultatet e shpejta sikurse të tjerat. Kemi nevojë që studentët më të mirë që diplomojnë të mbajnë brenda sistemit arsimor dhe një ndër prioritetet është freskimi i shkollës së mesme, e cila ka nevojë të ajroset. Çka bën kur thojnë mësuesat s'dojnë mu testu? Është një teori që mësuesat vetë duhet mu testu, domethënë tu marr parasysh fa rezultati ka dal i PISA-s për nxënësa, po kërkohet PISA për mësuesa. Mësuesat përfaqësuar për sindikatës po thonë, jo, s'munën ju neve me na testue, me na nënçmuan çat formë. Çka i bën atyre njerëzve? Po edhe unë pajtohem që nuk është mirë ti objektifikojmë ata. Nuk është mirë që mësuesit ti bëjmë nxënësa. Duhet ta gjejmë një mënyrë që të gjithë ne duhet të ngritemi përgjatë jetës. Duhet të updatehemi, si thuhet. Dhe nuk mund të veprojmë me metoda të vjetra në kohra të reja, për këtë duhet ta bëjmë me dashamirësi e jo me një lloj objektifikimi prej lartë të mësuesve tonë. Unë nuk jam për t'i paragjykuar. Tash ne mund ta nxjerrim, le të themi, një brum tjetër, po mielli është ky që kemi. Po edhe për drejtësi. Nuk do marrim dikë tjetër. Është shumë mirë që vetë the, edhe për drejtësi që të mielle ki, Albin. Po do me bo vettinge mi ndru krejt. Vettingu është sita. Ku i merr? Vettingu është sita. Domthon sitën, shoshitja. Pikërisht sita është more s'ki qaq miell sa ka me të dash ty me janë afër 200 prokuror. Edhe unë besoj spari. Ama janë punë çata që janë. Po, veç tash do kenë edhe punë. Nuk do t'jenë veç në punë. Po, veç, nëse po do me bo vetting, edhe gjysa, gjenet, dalin që spekalojnë vetting, ku i merr edhe 100? Ku i? Shiko, ata 100 që do të punojnë, do të kenë shumë punë, edhe
Shqyrë që do të kenë shumë punë, do t'ja ushtojmë asistencën profesionale, por numri i prokurorëve të Kosovës, ofër 200 për 2 milion banor, nuk është i vogël. Natyrisht që duhet t'i shtojmë edhe të tjerët, që janë procedurat e para me kushtetut edhe me ligj, ama kjo nuk do të bëhet më kurse si me preferenca si kurse në të kaluara. Mirë, tema tjetër, sa jeni të përgatitur si qeveria jashtme, kryeministri jashtme, me u ballafaqu me të papriturën. E për këtë e kam fjalën për shembull, ka sinjale tentim të organizimit protestave nga sindikata të ndryshme me elemente të ish-pushtetit, na e dim që sindikatat ka herë punojnë me ish-pushtetin. Në anën tjetër, duket edhe që në mënyrë taktike është përdor ky premtimi për ngritjen e pagave, tash ata janë nervoz që ligji për shërbim civil është kthy sot derisa na pak para se me hiju në studio, është kthy pe gjykatës kushtetuese, ai ligj është bo për me forcu klientelizmin në farë forme. Tash kallëzom, çka kime bo kur i ke çto ballafaqime ti ke premtuar reforma, a dalin çto probleme? Unë do të bashkëpunoj ngushtë me sindikata, nuk do të kemi ndërmjetës. Pra, direkt do të takohemi në mënyrë që të sqarohemi apo e kuptojmë njëri tjetrin. Nuk mund të them që s'do të kemi mos pajtime, por... Edhe kuptoni njëri tjetrin, edhe ata dalin apet ju bojnë. E thën but, unë nuk jam ndonjë person që jam alergjik në greva e protesta. Kështu që... Veç se dim që shkime qenë në anën tjetër, heq se dim. Nështë do t'ju befasoj për të mirë. Nuk jam një person i cili e sheh protestën, grevën si lloj shqetësimi. Për mu është vitaliteti i popullit. Që po ta bëj situatën? Nëse e ki situatën si vitën e kaluar, çohen greva e bllokojnë arsimin. Ç'a bën ti? Unë duhet të sqarohem një herë që i kemi shterë të gjitha mundësitë të tryezës. Do ta them qëndrimin tim, edhe për nxënësit, edhe për mësimdhënësit, qofshin ata mësues, profesorës, arsimtar, edhe mandej du ta kemi një farë dialogu social derisa të merremi vesh. E thu qëndrimin, po nëse e ki kërkesën banale, rrit marrogën ose zvim punë. Që me pas që si situate, ç'a bën Albin Kurti? Tash unë ta parashikoj reagimin tim racional në një situatë hipotetike, iracionale. Jo, s'është iracionale, se ka qenë të kaluar, me marrit rrogën ka qenë. Rrit marrogën pik, nuk mundemi ashtu rrit marrogën pik. Rroga rritet me ligj, edhe unë i përkas një drejtimi në bindjet mbi ekonominë, që thotë se paga rritet kur rritet produktiviteti në ekonomi dhe në anën tjetër që ta mbulojë inflacionin. Nuk mund është rrit me rrogën pik. Pra, ajo është pjesën e tërësie, se kështu tash, ne e di, monopolet janë të njërit, oligopolet janë të disave, po ekonomia është të gjithëve. Buxheti është të gjithëve. Ne nuk mund të kemi zgjidhje parciale me atë që është e përgjithshme. Projekt ligji i pagave, i cili ka kaluar, është bërë ligj, ka lënë njerëz të pakënaqur, jo vetëm që i ka kënaqur disa, po ka lënë të pakënaqur. Tash deri në fund të marsit, çka do më bëjmë me këtë ligj? Do të bëhen të pakënaqur dhe këta të kënaqurit, edhe duhet ta fillojmë diskutimin me ta, por unë kundër gjykatës kushtetuese nuk kam fuqi të shkoj. As kundër avokatit popullit. Mu vjen keq për ata njerëz të cilët marrin paga në sektorin publik, e të cilët kanë bërë planifikime e aranjime me pagën e shtuar, e cila tash nuk do t'ju vije. Mirë po, ky është realiteti. Kredi, po thua, mos me hin kredi. Ky është realiteti ynë, edhe deri me datën 30 mars, unë nuk shoh se na ngelet rrugë tjetër, përveç se të përgatitemi se si të vazhdojmë me 31 mars. A, në kupton kjo që kime bo ligjtri? Pa dyshim që ka nevojë për projekt ligjtri, i cili adreson një mëri të problemeve, ta zëm shoferi i kryeparlamentarit e ka pagën më të lartë se drejtori i shkollës. Edukatorët kanë ngelur shumë keq. Me të vërtetë. Shoferi i kryeparlamentarit rrogën më të madhe se mësuesi. E ka se drejtori i shkollës. Edhe fizioterapeutat e kom pa që kishin pas një lobby të fortë aty. Infermierëve gjithashtu nuk i rritet rroga infermierëve. Edhe nëse shkoni nëpër spitale, ju e shihni që peshën më të madhe, edhe të smundjeve të pacientave, edhe të kushteve të papërshtatshme nëpër spitalet tona e bartin pikërisht infermierët. Folëm për drejtësi si prioritet, folëm për arsim, për punësim tash me sindikata, po du pak më koncentru
në ambient, sepse ju po është që e bot një deklarim prej Kongresit të Partisë Social-Demokrate Gjermane, ku diskutu për ndryshime klimatike. Jeni të shku në përbot, jeni të e pa që ka po ndodhë sa i përket trendeve ndryshime klimatike, pyetje direkte, a shkon qymyrin proporcion të drejt me qëto ndryshime klimatike. Apo, po du me pa mundësi, a jeni të pa mundësi që po ishini në përbot që këto mundësi me ju ndihmu vetëvendosis me rishiku pozicionin e vetë ndaj përdorimit të qymyrit. Ju jeni tri, keni me vendos edhe jeni vendemarrës 20-30 vjetë e arshme, a e konsideron VV-ja halo aset qymyrin, apo ka me shku në drejtim tillë ku qymyri nuk konsiderohet aset strategjik për sektorin e energjisë? Aktualisht, qymyri është e keqe e domosdoshme nga e cila duhet të lirohemi. Sa më shpejt, aq më mirë po duhet të shohim edhe sa mund të përballojmë një gjë të tillë. Sepse në Evropë janë duke fituar gjithandej partitë të cilët e konsiderojnë jo vetëm ndryshimin klimatik, po krizën klimatike. Ata e quajnë krizë, jo vetëm thjesht ndryshim, por kanë shkuar edhe një hap më tej se sa socialdemokratët. Nuk flasin për ndryshime, flasin për krizë tashmë. E shkaktuar nga faktori njeri. Dhe ne natyrisht që duhet të merremi me këtë gjë dhe mu duhet ta pranoj se edhe unë vetë, edhe në lëvizje vetëvendosje, jemi duke u edukuar, emancipuar me këtë gjë, sepse ka një lloj rritje enorme të literaturës për këtë çështje ku ne jemi relativisht mbrapa. Ashtu sikurse që më është dashur pasi që kam dalë nga burgu i Serbisë, gjatë lëvizjes vendosje të lexoj për ekonominë më shumë, tash do të më duhet lexoj për mjedisin më shumë, edhe po ndodh një farë lloj vetëdijsimi i tillë në subjektin tonë, duhet të jetë edhe në qeverinë tonë, sepse mjedisi është i barabartë me shëndetin dhe mjedisi është i barabartë me ardhmërinë. Sa mund të thush më shumë se kaq. Në pyetjen e njëjtë ja kemi shtru sonte ambasadorit amerikan që transmetohet pas jush, a insiston ambasadori amerikan që ka qenë lobby më i fortë gjithçysh me bo me qymerin termocentral, e ka prun kompaninë amerikane apo e ka përkrah, edhe është hera parë që ambasadori amerikane thotë duni me këshyr opsione tjera, mundeni me këshyr opsione tjera. Tash njëjtë po duhet të pyet nëse a është që ju a e ndigjoni ajo ambasadorët e keni dëshmuar të kalumën, që jo me do mos ata janë ndikust ka mundën ju me shku për dallim për partive të tjera, po për ministri, a janë të ju thonë, bashkë po më intereson për ministri, filan fistekun se pranojnë, me pranojnë, ose është i mirë, sugjerim diplomatik, kanë me zgjedh, kanë jo, si minister? Ata po thonë, formojeni qeverinë më shpejt. Kërkurse të thonë ambasador, nuk janë të umar ata, nuk janë të umar, as me programin, as me ministrit nuk janë duke umarur. Ata janë të interesuar që sa më parë të formohet qeveria, e kanë pranuar plotësisht rezultatin e 6 shtetorit, ndonë se ka pasur shkelje në vendbanimet me shumicë serbe, që është për të ardhur keq, që dhe unë besoj që është domosdoshme që të adresohen ato në mandatën tonë qeverisës, në mënyrë që të mos kemi edhe një palë zgjedhje të tjera pas nesh, në të cilat kemi këso lloj vjedhësh industriale sikur në qershorin 2017 ose në tetorin 2019. Një detaj në shtim, ambasadori amerikan ja bën një pyetje, çka kishte qenë një këshill, pyetje hipotetike, çka kishte qenë një këshill për Albin Kurtin? Ai u gjen pak në situatë që se kesh paramenu me dhon publikisht një këshill, se nështë veç privatisht i japin, edhe tha, mos mu sill, pres për ti mos mu sill si kryeministër i një Shqipërie veriore, po si kryeministri i Kosovës. Ku i ka ardhur atë ideja që po sillesh si ministër Shqipërisë veriore, që të frasë e kom një përpara. Përveç, flamunë unë, pëdi që e ki që aty gjithë në nështë ta e në mësu me to, po pse Shqipëri veriore që ta s'pëdi? Nuk është Kosova e bashkuar me Shqipërinë, ku Kosova është njësi federale, me emrin e ndryshuar Shqipëri veriore. Unë do t'jem kryeministri i Republikës Kosovës, i gjithë qytetarëve pa dallim, dhe do të përpiqem që ta unifikoj spektrin politik, por këtu më duhet të theksoj që për mua Shqipëria është vend i veçantë,
dhe gjithashtu Serbia është një vend i veçantë dhe ndodhen në dy ekstremet e pikpamjeve të mia. Masi fillu me fol për Shqipëri e Serbinë. Serbi ka dalë një lajm prej vizitës fundit që e ki pas në Berlin, që ke thonë që nuk takona me Vučićin. A është kjo lajm i rema, është lajm i vërtet? Është lajm i rem, është rem pa lajm, është më mirë me thonë, sepse unë kam thënë janë 3 kritere se si të mbyllët plaga e hapur nga projekti i dështuar i shkëmbimit territorial, që më duhet të them se si ide ende nuk ka vdekur plotësisht, po dërgjet në mënyrë të pashpresë, por i vdekur nuk është. A mundsh me pas këtë ide lugat më qu? Po, është e mundshme. Po janë 3 principet që unë i kam përmendur aty. Principi i parë është nuk ka marrëveshje pa dialog. Principi i dytë është nuk ka dialog me harta. Dhe principi i tretë është nuk ka harta me president rrotull. Ato e kanë zdis kush e ka vënë atë. Ndoshta më shumë për të treguar që ja Albini nuk është për kur farloj dialogu me Serbinë, megjithatë duhet të ktheheni tek ata të vjetrit. Më duket që më shumë është një lloj tentim spini i me fjalë tjera. Tillë, po. A takosh me Vučićin? Po, ai ka pasur që të marrë pjesë në këtë konferencën ku isha në Berlin. Ai ka qenë i ftuar. Mirë, po nuk erdhi sepse shkoi në Moskë. Nuk është që bojkotoi pse ti ishe aty? Tash nuk ka konferencë ndërkombëtare ku nuk ftohet vetëvendosja. Nuk ekziston më. Nuk ka konferencë ndërkombëtare ku nuk ftohet vetëvendosja e bëhet fjalë për Ballkanin, Kosovën, Serbinë, Shqipërinë. Ne jemi gjithmonë aty tash. Mirë shumë, tash je aty. Jo veçë na mos të folim që të ka bashku kjo konferencë me Vučićin ajo ty. Këtë konferenca këtë me thoqen bashkë. Interesant, konferenca e parë bashkë. Vërtet është. Kallzona pak. Ishim në të njëjtin. A është e para bashkë? Jo, edhe ideja kur ka organizuar këtu, gjithashtu kemi qenë në Swiss Diamond. Po konferencë jashtë vendit në të njëjtin vend, në të njëjtin kohë, ka shumë vjet që s'kemi qenë, le ta themi kështu. Kimia, kallzona? Po ishim larg fizikisht, edhe ishin Chatham House Rules, kështu që nuk mund të flas me fola. Se çka u tha. Vallana, unë kom lyp me orë, s'm kanë lënë me orë, tha si gazetare s'bën. Do me thonë, keni bëju diçka aty që s'bëna gazetarët me pa. Insisto se herën arshme të... Mirë, masi mu s'm kanë lënë, unë e kom provu, unë po Nina që ki bësh me më kallzu veç, a jeni taku, a jo? Që ka që munësh më në kallzu? Jo, nuk jemi taku. S'jeni taku? S'keni pi kafe? Jo, nuk jemi taku. Sepse unë kam qëndruar gjithë ditën, ai nuk ka qenë përveç se në panelin kur foli vetë. Unë isha edhe në panelin tjetër kur folja unë. Atë lutin e ambasadora aty Grenella, dikush më taku me... Jo, nuk ishte Grenella aty fore. S'ke? Jo, edhe mande ka qenë një darkë e përbashkët, në të cilën ai mungoj. Ishte i vetmi që mungoj në darkë. E ku ishte edhe presidenti Maqedonisë, Severiut, e kështu me radhë. Masi po jem të darka, Gjelali s'ka mungu të gjyriqja? Po ajo është cigu që organizon këto konferencat e rregullta. Tash po them, çdo kund marrim pjesë ne, edhe mendoj që është shumë mirë që marrim pjesë. Aktivistat e vetëvendosjes ulen ku t'ju thot organizatori. Ne nuk kena probleme që ato. Çka po kontestohet është këtu është një pakujdesi që ju keni kallzu në të kalumën duke i komentu tjertë kur janë taku me gjyriqin. Shumë të madhe e ka bo që ky Xhelal Sveçla ja kanë qitë postimin Sveçlës statusin ku ka thonë përpara ata që i takohen me gjyriqin janë koalicionit trashkës, kështu ashtu i ka kritiku shumë. Tash qysh be pihan fjallët e veta me njëherë, a është kjo shaj që duni me qenë matë kujdesshëm? Kështu, unë mendoj që kishte qenë gabim të mos shkon aty. Kanë qenë edhe Arbana Broshi, edhe Ardian Gji. Kjo s'po kemi shkuar edhe më herët. S'po kontestohet. Pse? Bile edhe Xhelali vet ka qenë edhe më herët. Ama ju keni kritiku njerëz përpara. Jo, veç po them, duhet ta shikoni edhe kontekstin. Në kohën kur zhvilloheshin dialogjet për shembull për Zajednicën, ose zhvilloheshin për ato marrëveshjet e Brukselit ku na futej neve fusnota. Në atë kontekst, ato takime mandej marrin kuptimin e koncesioneve dhe kompromiseve, për cilat s'jam, po nëse shkon një zyrtar i Kosovës dhe paraqet qëndrimin e vet duke mbrojtur shtetësinë, u mendoj që është gabim të mos jesh. Mirë, veç, a keni ndonjë strategji ju qysh
një farë mënyre mos me i dhonë material portaleve, të cilët natyrshëm kanë me këcy me një qësi lajmi, duke marrë parasysh që ka thonë Xhilar Sveçan, kalumë për ata që kanë shku më u taku. A keni naj strategji qysh mos mu bo për shembull Sali Zyba, Xhilar Sveçla me statuset dhe veprimet e tyre nështë lajme, në kohën që na jemi today gati prej arit të ndotën, jemi në zërë me rezultatet katastrofale të pisës. Kemi probleme tjera ma të mençme, edhe na që sa det mirën bojnë lajmë që ta dy. Une nuk po du mi kritiku mediat, sepse është natyre medjave. Juve, strategji që mësë më dhonë material. Në njërën anë, unë pajtohem plotësisht që është për të ardhur keq sa herë kemi ndonjë devijim për çështjeve socio-ekonomike, jetike në Kosovë, te këto temat të cilët mbushin eterin ton, e ekranet tona, ndërkohë që nuk zgjidhin asnjë gjë. Mirë, po në anën tjetër, unë do ta theksoj që nuk jam i gatshëm të shndrohem në një subjekt historik, i cili duhet të dëshmohet një portali që pretendon se është superegoja mbi ne. Pra, unë nuk mund të veproj, të mendoj, të silem e të mbaj qëndrime duke menduar se çka do mund bëj me këtë që them ose bëj një portal atje. Pra, këtë nuk e bëj dot. A nevojitet një strategji që kurse si të mos lejojmë të na mbivendosen tek prioritetet tona zhvillimore, çështjet e tilla pajtohem. Për një strategji që nuk lejon devijim po, ama jo me një lloj vetë cenzure duke menduar se çka do mund bëj portale. Atëherë strategjia kime pas zëdhënës qeverisë. Qysh ka me ndryshu komunikimi me media i një qeverie të ardhshme? Qysh ka me funksionu zyret për informim se cilës ministri? Keni me pas koordinim, a kena me pas shpesh informata prej tyne, sepse deri tash na që ato zyre për informim që paguhen me buxhetin e Kosovës, nuk kemi pa të na kallëzu diçka tjetër përveç u taku filoni fisteku me dikon, qëndrime zyrtare, komunikata zyrtare për qëndrime politika caktume nuk shohim, nuk e dim shumë mirë se cili ministër çka ka folën të kalumën ka qenë fonton dëshirash, zyrtarisht nuk e kemi pa lidhjen mes programit qeverisës edhe ministrit kur ka shku aty. Qysh ka me ndru që ka me vetëvendosin? Po, unë besoj që duhet të jetë fryma e një lloj koordinimi me koncentrim, me pa diktat, të jemi të hapur për mediat edhe të tregojmë për rezultatet e punës më shumë se sa për ngjarjet prej takimeve ose mbledhjeve. Zëdhënës keme pas qeverisë? Mendoj që duhet të kemi. Nuk e kemi diskutuar me partnerin, po unë besoj që duhet të kemi patjetër një zëdhënës. A muj me prit një herë një javë mas paku, ose ju, ose zëdhënës i qeverisë, ka me raportu krejt çështje që ju intereson gazetarëve, ka me qenë me një konferencë për shty, po edhe ka me nabo raportin të ecjeve të krejt ministrive, jo veç kryeministrit, për qatë javë. Pajtohem. Një javë? Pajtohem. Okej. Ministrat a menon që duhen në vend se qysh i kena po, për shembull, kalojnë kohë ndarka, ndreka, me na bo rikapitulim ditës publikut, që kanë bo qatë ditë, ose jave, që sa po mendon ti, po më intereson që ministri duhet me dalë llogari para publikut. Unë besoj që duhet të jap llogari qeveria, për çështjet e caktuara duhet ministri, edhe pajtohem që java është njësi e mirë për një llogaridhënie mbi qëllimet e synuara dhe rezultatet e arritura. Për shkak të përvojës kalume, shumica njerëzve qytetare besojnë që njeri bëhet ministër për shkak buxhetit, për me mujt me erit buxhetin për shofera, për asistenta, për darka, për dreka, për udhëtime. Tash, për që ato po më intereson, a keni me i bo transparent fakturat, a keni me detyru çdo ministër, përveç qeverisë, që po supozoj që do mi bo të hapuna, po kallëzona edhe për veti, edhe për ministrat, a kanë me qenë fakturat e pareve publike, cilat i harxojnë ata, për reprezentacion publike? Mendoj që është nevojshme të jenë publike, sepse qeveria nuk ka parat vetat. Buxheti i shtetit është paraja të cilën qeveria ja merr borxh popullit. Dhe populli i Kosovës me 6 tetor na e ka besuar kuletën e tij neve.
Ne duhet të japim llogari për paranë që nuk është e jona, po është e popullit. Ne jemi menaxhues të parasë së qytetarëve. Nuk jemi pronar të mirës përgjithshme të qytetarëve, qoftë ajo financiare ose materiale a tjetër fare. Pra, padyshim që duhet japim llogari. Është domosdoshme për qytetarin, është e shëndetshme edhe për vetë neve. Mirë, por është që kemi i mat ministrat me objektiva. A i kanë arrit objektivat e mandej me i vlerësu. Këtu drejt që ka me qenë detaje, që ato objektiva, a kemi i pas qarta, a kanë me qenë publike, thjesht po më intereson, sa ka me duru Albin Kurti, një ministër që s'punon? Unë uroj që më në fund drejt që t'jetë në detaje, sepse drejt tash nuk ka qenë detaje, ka qenë i madhë, çfarë detaje. Po, letë mos jetë as në detaje, sepse me transparencë radikale, pra në dritën e transparencës jo vetëm mediale, leti heqim të gjithë lugetërit e urithët të cilët e kanë zhvatur buxhetin tonë dhe në të njëjtën kohë i kanë shpërdoruar pasuritë e këtij vendi. Mirë, nuk ma dhe kohën, sa gjatë kemi dhënë shans një ministri apo ministre që nuk punon. Sa kemi prit me punu? Natyrisht që si ti përcaktojmë objektivat edhe qëllimet, do duhet që ato të realizohen përmes një kalendari, por nuk mund të pres me muaj, mund të pres me javë. Kjo është çka na kemi prioritet, po në anën tjetër publiku i Kosovës po pret ju me i bo qëto sene. E publiku i jashtëm, a është të ju bo presion me i hi shpejt dialogut për Serbi, apo e nini ju këtë presion? Kam dëgju për presion, nuk e kam dje presionin. Jo. Jo, ka qëndrime të lloj-llojshme, mirë po dominon ideja se dialogu duhet jetë i përgatitur mirë e me parime dhe ne mund të mos jemi gati sepse nuk e kemi qeverin, ku unë si kryeministër duhet të udhëheq këtë dialog, por në të njëjtën kohë mund të themi që edhe për Serbinë është kohë e papërshtatshme sepse atje fillon fushata në janar. Dhe jo vetëm kaq, por e kemi edhe zotëri Josep Borrell, i cili vetëm tash e ka marrur detyrën e tij. Prandaj duhet të shqyrtojmë shpejt ato 33 marrëveshjet, të nxjerrim mësimet se si të ecim përpara, të nisim dialogun prej poshtë me serbët e Kosovës. Mund ta imagjinoj fillimin e dialogut të ri me Serbinë para zgjedhjeve në Serbi, por jo në farë marrëveshje të shpejtë. Dini, unë kam deklaruar për një televizion në Serbi që ne kemi mos pajtimin e dy fisht, edhe sa i përket vlerave, edhe sa i përket fakteve. Edhe me deklarimin e presidentit të Serbisë për Veçakun, ai e dëshmoi që është e vërtet edhe e saktë ajo që thash unë. Pra ne nuk pajtohemi as për faktet. Ata e mohojnë tentim gjenocidin në Kosovë, ata i mohojnë krimet në Kosovë. Ndërkohë që nuk pajtohemi as për vlerat, sepse përderisa ne themi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra NATO-ja, Bashkimi Evropian, sidomos Gjermania, ata e kanë alternativën gjithnjë më të fuqishme që është Federata Ruse, ndaj së cilës nuk i ndjekin politikat e perëndimit. Si ish kryetar i Komisionit për Politikë Jashtme, ti ki gati të njëjtat probleme mos ma keq tash, i trashëgon problemet e politikës jashtme. Qysh kemi ju qas Brukselit, të marrë parasysh, po nisim as pari, 5 vende s'ka njoft, liberalizimin e vizave na presim si qytetar, nuk e ki antarësimin UNESCO në Interpol, dush me heq fusnotën në për iniciativa rajonale, pjesëmarrja e barabartë në rajon. Qysh kemi ju qas që ty në problemeve qënësore të politikës jashtme, a kina i strategji e cila thjesht në atë kohë kur ke qenë si ish kryetar i komisionit, e ki menu, të kisha qenë qeveri, qëta e kisha bo tash, ki me pas në shta Ministrinë e Punëve të Jashtme, qysh kemi ju qas? Unë jam kryeministri i parë i cili nuk vjen në detyrë duke premtuar liberalizim të vizave. Në fushat nuk i keni dëgjuar duke thënë në as 90 ditë, as 15 muaj. E dyta, unë besoj që liberalizimi i vizave, sa në përket neve në kuptimin teknik të fjalës, është kryer puna, sepse janë plotësuar kriteret. Mirë, po në anën tjetër ne kemi imazhin e shtetit për tokë. Dhe liberalizimin e vizave realisht na e përshpejton prokuroria speciale.
kur e lefton krimin e korrupsionin, kur ne dalim pak në lajmet ndërkombëtare dhe asesoj të shtetet anëtare të Bashkimit Evropian na përmirësohet imazhi. Mirë, njohjet edhe tërheqja njohjeve? Ç'është do më qos? Ne kemi nevojë që të në njërin anë të komunikojmë direkt me 5 shtetet që nuk na kanë njohur, pa pritur mrekulli, duhet ta them. Po. Dhe në anën tjetër duhet të flasim me aleatët dhe partnerët tanë për këto njohje të cilat thuhet se janë tërhequr dhe të cilat duket se Serbia i ka blerë duke premtuar ambasadat e saj nëpër ato vende. Duhet të shohim se çka mund të riparojmë edhe drejt për së drejti, po sidomos përmes aleatëve dhe partnerëve tanë, sepse nuk mendoj tash që në një shtet i cili është diku në oqeani do duhet të udhtojmë atje në mënyrë për t'i bindur të kundërtën e asaj se çfarë u ka thënë ministri i jashtëm i Serbisë. UNESCO, Interpol, a kina ato janë shumë të rëndësishme. UNESCO, Interpol edhe Këshilli i Evropës janë 3 shumë të rëndësishme. Duhet i marrim intelektualët, akademikët tanë më të zotë, që të bisedojnë me UNESCO-n dhe me shtetet anëtare që kanë dilema. Do të thonë kemi angazhu njerëz jashtë partisë apo? Padyshim, sepse unë besoj që ata janë pasuri e shtetit tonë, e popullit tonë. Nuk, si me thonë, libreza partijake është kriter vetëm për të votuar në zgjedhjet e brendshme në vendosje. Nuk është kriter për asgjë tjetër në shtet. Një gjë që unë e di është që Hashim Thaçi ka rishqyrtimin e demarkacionit me presidentin, me Vujanovicin. Fond është nënshkruar një farë rishqyrtimi i demarkacionit. Mu po më intereson, a keni me dërgu si MPJ e ardhshme, kushdo që është, autoritetet e Kosovës a kanë me shku me negocu që te demarkacionin në bazë që ati rishqyrtimi apo so prioriteti joti? Duhet ta shikojmë komplet lëndën edhe të fillojmë bisedimet me Podgoricën zyrtare. Ta shpejtin Bulliqin e kemi deputet lëvizjes vetëvendosje, ka qenë kryetari i komisionit shtetëror, në fakt ende është, për shenjimin e kufirit me mal në zi, edhe duhet të shohim se çka mund të riparojmë e të bëjmë sa më shumë. Për neve ajo nuk është një çështje plotësisht e mbyllur, dhe gjithashtu është evidente se me 16 shkurt të vitit 2020 bëhen 2 vjet të asaj marrëveshjes Thaçi Vujanović, dhe unë pres që në takimin që do ta kem me presidentin e Kosovës, sepse do ma jap mandatin mu, do të takohem me të, njëra prej temave që do ta diskutojmë bashk është edhe kjo, se më intereson mendimi i tij se çka mund të përmirësohet lidhur me ata 8200 hektarë që u tjetërsuan nga territori i shtetit tonë. Po folim për shtetet tjera, po du pak më nollet në Shqipni, sepse shumë njerëz mi kanë komentu përshtypje që i kanë lanë në debate që i ke zhvillu në Shqipni, edhe ma shumë i kanë komentu tjerë se ty. Për arsye që i ka lanë përshtypje njerëzve një lloj rezistencë dhe nervozizmi dhe agresiviteti i opinionistëve të Shqipërisë ndaj teje. Nuk është që na mund të mos bëhemi kush po flet këto njeri që është agresiv ndaj politikanëve, po ne presim në të ardhmen, po hala parë në pushtet, që kjo më çudit. Pse hala parë në pushtet? Ç'a ju ki borx? A ju kina isën borx që janë kaq nervoz ndaj teje në për çdo debate të Shqipërisë? Atje polemikat janë edhe më agresive se sa tek ne, edhe nuk është vetëm tash. Ju më bani mend para disa viteve kur kam qenë për debatet e Fevziu e të tjerat, kanë qenë shumë agresive atje. Atje ka më shumë polemika se sa debate. Pra ku bashkëbisedu si konsiderojnë që është pronari i vërtetës dhe duhet ta mund kundërshtarin sepse vetëm kaq është fitoria e tij. Jo, nuk jam ndaj liderave tjerë krejt të Kosovës që shto. Pse ty e ati Jo, me mu kanë qenë edhe më herët, po duhet të them. Jo vetëm tash. Edhe më herët kanë qenë. Ti je njeri që po e kërkon që haptas e ke kërku Bashkimin e Shqipërisë. Pse ndaj teje? Ç'a ju ki bësh te? Nuk e di. Unë nuk ju kam bësh asgjë, vetëm se ata më kanë thënë që jam më interesantun. Po. E tash që të punën e interesantit, du me ta pak me ta kështu me dekonstruktu, sepse në Kosovë gjithashtu vlerësohet që je prej kryeministrave që ka ardhur ma të lexueshëm, kërkush se konteston, ma të artikulum, ma orator. Në anën tjetër, në Shqipëni po ashtu
e kena pas një intelektual që o bo kryeministër, artiste është menu që tash, e kena një intelektual, po ka dol me tendenca autokrate, deri në qatë mas, së voni e kam shel një portal, që ka emrin Jeta është qef, për shka kritikave, po e akuzon diken tjetër për një qytetare, për hapjet panikut. Veç po du me dit, a kemi të bëjmë një intelektual si te, që është lezushëm e që kam jurit menja, kur vjen në pushtet, a ki me ndru edhe te, si e di Roma një farforme, kur vjen pushtet, me fillu kejtë kundërtën ndaj kritikve, duke qenë dhe ishte ashtë kritiku maj madhë, kemi fillu musila autokrat ndaj kritikve në tartë. Natyrisht që jo. Jo vetëm se është e pamundur të po, vetëm se unë besoj që një lloj devijimi që ka ndodhur në politikën e Shqipërisë është bukur shumë i lidhur me Kosovën. Është i lidhur me këto 2 vite të cilët na kanë marrur aq shumë energji me këtë akrobacionin e pazareve me territore me Serbin, ku duket që në këtë lojë të ping-pongut midis presidentit Kosovës dhe Serbisë, kryeministri i Shqipërisë nuk është gjetur mas miri. Unë besoj që ajo është një pjesë rëndësishme e problemeve që i kemi sot në skenën politike atje, me që rastunja kam thënë edhe kryeministrit Rama se disa për njerëzve më të mirë në Tiranë, unë i kam miq, disa për njerëzve as pak të mirë në Prishtinë i ka ai miq. Du me rishtru pyetjen. Po e kuptoj anën politike, komendet politike, po tendencat autokratike të dikujt që vjen pushtet, po du me mi komentu. Ma direkt, thuhet, është shpreha më e famshme, pushtetit korrupton. Apo mendon që ka me të korruptu ty? Unë besoj që nuk do të më korruptoj, për shkak se në njërën anë jam ndoshta politikani i cili më së gjati ka qenë në opozit, para se ka ardhur në pushtet mbase në Ballkan. E përsa, po do njerëz thuajnë menzi s'ki prit, tash. Jo, ashtu isha bë më herët, kryeministër ose ministër ose ku diun. Po se më herët dialogu me Serbinë prodhonte kryeministra. Tash për herë të parë do ta kene një kryeministër që do të prodhoj dialog me Serbinë, po parimore të përgatitur mirë, ku konsiderohet që Serbia na ka borxh dhe ku prioritet do të jenë çështjet e brendshme socio-ekonomike dhe drejtësisë. Tash ne gjithë mbështetëm kryeministrin Rama atëherë kur i tha Serbisë që duhet ta pranoj pavarësinë e Kosovës në takimin me Vučićin kishte në Beograd, nuk ja tha thjesht Vučićit, ja tha gjithë gazetarëve, i tha Serbisë, tha që duhet ta pranoj pavarësinë e Kosovës. Dhe ai ishte një fillim i mbar. Po më pastaj më ngel një farë lloj ftohësie sepse duke i sigurai ka qenë kulmi në fillim. Dhe pastaj qëndrimet erdhën duke u zbutur. Pra në vend si tjetë fillimi, ku ecim më tej... Nështë ta ka menu që ka marrë qekun e barë dhe tash mundet me vazhdu me bo marrëveshje, minimi u Kosovës me bo marrëveshje historike, duke përkrahur shkëmbimin e territoreve? Ndoshta, nuk është të thënë, ndoshta nuk e mohoj, por unë si artist që është ai, është tjirë të gjesh ndonjë pikturë që kanë bërë 2 veta, po jo? Si artist që është ai, unë besova që ka filluar ta skalit një skulptur të fortë. Por, më pas qëndrimet tjera, i ngjanin më shumë një akvareli se sa një skulpture. Ka gjasa që kjo është intervista e fundit para se me artin pushtet, për që ato po të pys, gjithë i pysim kryeministrat, a vini veç kur jeni jashtë, se jemi mytut po aty që 22 vjetë, të intervistoj si opozitar, a mos kemi fillu me ndru, si pozitar s'ki me ardhë heq. A muj me pa që gjithë 3 muj, kena me pas mundësi me marrë logari, me të pasën studio? Gjithë 3 muj. A ki problem? Pajtohem. Pajtohesh. Edhe me bo vaki, për shembull, me anis njerëz me gjujt me gurë qeverin tonë, dhe qysh ka ndonë të kalumën me protestagjit tu. Qysh i përjetën të qëta jeni qërë të ri që muj me qenë që protestus të ri
që protestojnë kundër qeverisë tonë, dhe po më intereson që tash munohu me shti vetën imagjinat me para menu dikën të protestu kundër, jo është pa marrë parasysh që çka mendon ti çfarë kryeministi kime qenë, kime pas në shta qasi protestus, kime pas kritik, qysh ki musil ndaj tëne? Unë nuk mund t'ju premtoj që do t'ju bashkohem, Po? por mund t'ju premtoj A kimi shti në burg mëre? Se ty t'ka shti në burg? Kur e bëj sharë punë? Shti në burg njerëzit, por unë do t'ju premtoj që do të dialogoj me gjitha ta, do t'i dëgjoj me vëmendje, dhe tek unë do t'a kenë një bashkëbisedues që i respekton e jo një pushtetar arrogant. A kimi shpallar me shtetit që shbën Rama Vučići gazetar që si pëlqejnë? Jo, nuk. Sigurt? Jo, armik shteti asnjë gazetar asnjëherë. Zëni Kurti, faleminderit që ishe një dhe Kosovë. Faleminderit juve për mundësinë. Ishte ky Albin Kurti, kryeministri në ardhje i Republikës Kosovës. Tash ta ndjekim intervistën me Kosnett, ambasadorin e Amerikës Kosovë. Mr. Kosnett, thanks for being in Jeta in Kosovo. Is partition dead? Well, Jeta, it's a great pleasure to be here. And let me start by explaining the American position on border adjustment between Kosovo and Serbia, because I think that our position has frequently been misunderstood. The U.S. administration's view is that the governments of Kosovo and Serbia should negotiate without preconditions, that they should be free to talk about whatever they want to talk about at the negotiating table. Now, we have said that if Kosovo and Serbia negotiate a comprehensive settlement that includes an adjustment to borders, we would not reject that out of hand. But it's important for your viewers to know the U.S. government has never actively encouraged an adjustment of borders, partition, as some have called it. We've also said that any agreement between Kosovo and Serbia has to be acceptable not just to a few politicians, but to the people of both countries. Now, it is pretty clear to me that there's very little appetite in Kosovo, in any community, for partition, as you refer to it. Even in the minority communities, I don't see strong support for it, and certainly in the majority community, there's almost no support for it. So in that sense, I think under current conditions, speaking of partition, that's old news, that's history. I know, and it's an old news question, but I wanted to hear you and to be clear about it, because there's been so many, let's say, misinterpretations or different interpretations. So let's go to the next question. Why does the U.S. have two envoys for this part of the world? Can you explain that to the people? Yes. The fact that the White House and the State Department both have a special envoy for this region is a sign of this administration's strong commitment, strong desire to encourage peace, justice, and prosperity for Kosovo and its neighbors. I mean, the fact is, it's not that unusual for the White House and the State Department both to have people who are working on an issue. Matt Palmer is the State Department Special Representative for the Western Balkans. He has a rather broad mandate. And Ambassador Rick Grinnell, our ambassador to Germany, has been named as the Special Presidential Envoy for Kosovo-Serbia negotiations. Very specific task. And the two of them work together very closely, just as they work together with the teams at the U.S. Embassy here and in Belgrade. Okay, I have a very basic question. Can you summarize, what is the national interest of foreign policy of the U.S. in Kosovo? How would you define it? Short. So, thank you. We have three strategic goals for Kosovo. These are American goals, but I think these are goals that are shared by the people of Kosovo. Peace, justice, prosperity. Let me explain what I mean by that. When we talk about peace, we're talking about better relations between Kosovo and Serbia, but also Kosovo and all of its neighbors. But we're also talking, Jeta, about better relations among the communities here in Kosovo. That's peace. Justice, naturally, a big part of that is anti-corruption, which was so central in the election in October. But we have a broader definition of justice that means
Kosovo should become a country where every citizen feels that they have a stake in the country's future. Everyone is equal under the law and respected, regardless of their community affiliation, their gender, their sexual orientation. This should be a country where everybody is equal and where the legal system works for everybody. Finally, prosperity. You know, this is my second tour in Kosovo. I was here in 2003. And when I came back, there were many things I saw that were different, that were better, and there are other things that hadn't changed that much. One thing that really impressed me was the new generation of young entrepreneurs, highly educated, energetic, multilingual, who could be successful anywhere in the world. And they're trying to create an entrepreneurial economy here in Kosovo. So when we talk about prosperity, we're talking about economic development that relies on unleashing the abilities of the people of Kosovo and also attracting foreign investment. We think both of those dimensions are important. You mentioned justice, and I've seen your statements on anti-corruption, but now I want to know how how harsh will you be on this, and is there a red line? I want to pose a specific question. One of the most controversial deals right now is the financial transaction of about 30 million euros to Behtelenka in the name of a debt that supposedly Kosovo owed to this company. I know this contract has not been inaugurated under your watch, but I want your opinion. What if the criminal investigation, which is currently open by our prosecution, reveals that the outgoing governments were in collusion with the contractor to siphon funds from Kosovo budget to individuals? My question is, will you stay silent, or you pick up the phone? Will you pick up the phone and say, don't go that far? So this is probably not the first time in this interview that I'm going to say, Jeta, that's a hypothetical question, and it's difficult for me to answer hypothetical questions. But let me say this. I think that the American embassy, the American government, has been quite frank and quite open in the past year in calling out corruption when we see it. Sometimes that means naming names. Sometimes it means talking about the problems of corruption in institutions or in procedures. And I can guarantee you this, that when you see a tweet, a social media posting from our embassy laying down our position on a matter of justice, you can assume that there have been some private discussions first. And as much as possible, I'm happy to try to resolve issues privately with people in the government, with other stakeholders, before we start calling out publicly about it. But in many ways, it's your job as ambassador to vouch for American business. In this occasion, an American business is being investigated, American-Turkish company. And I want to know, sometimes your tweets are very helpful, but there's times like these that maybe you should hold back. My question is, will you just stand back? Again, hypothetical. I will say this, it is any ambassador's job to encourage trade and investment opportunities for companies from their country. So a big part of my job here is to support American investment, to work with American companies to identify opportunities in Kosovo, to the benefit of both sides. I think that people in Kosovo want to see more foreign investment. All right. So foreign investment, American business activity in Kosovo is a positive thing. This is our investment. Our taxpayers' money is paying this contractor. And if this contractor says, well, they owe me money for my machines not working, is it your job to go and get the money from taxpayer? Well, first, let's define investment. Investment can also mean expertise, okay, ability. I mean, infrastructure projects are meant to be helpful to the country to spur economic development. All right, that's speaking broadly. On the specifics of the Bechtel-Enka contract, I mean, I'll come back to my earlier point. I'm not going to address hypotheticals about the possible outcome of court cases. You're not, but we're getting the most expensive highways built in this country. It's not me saying it, it's experts saying it. It was an article on Foreign Policy saying we have the most expensive highways built by these experts. They are expensive, but there's a reason for that. It was an extraordinary engineering feat
to be able to build the highway to Skopje. I'm sure you've driven on it by now. It's very impressive. And so there are reasons why it's more expensive to build a highway through mountains, than in the desert, for example. We found out recently that in Serbia, they build the same road, same company is building, but much cheaper. What would you say to Kosovars who have seen the prices in Serbia and here? Well, first of all, I'd say that every project is different. So, I think you can't make these assumptions without knowing the details. Second, I think you should talk to Bechtel and Enka and talk to the ministries here. Talk to the ministries and find out what happened. Oh, because we've been talking, they're under investigation over this debt. We'll go on to the next topic. The next government, I'm interested to know about the relations with the next government. This government will form at any time, presumably, but I want to ask whether you expect disagreements with Kurti's government. And I'm actually interested in, if there are disagreements, we expect, like people, you may have disagreements in the future. How will you act when these disagreements appear? Disagreements with the next government? Yes. Well, I think it's natural to expect disagreements between governments, and I think that's the point you're making. The United States has very close relations with Kosovo. I expect that to continue far into the future. Of course, that doesn't mean that there won't be policy disagreements between the two governments. That's natural, right? So we'll do what we do with all of our friends. We'll talk about these differences. We'll try to narrow the gaps. We'll try to make clear why we think it's necessary or desirable for Kosovo to do certain things. And I expect the government in Kosovo will have its counter-arguments. And most of the time, we'll agree. I say that because I think that the key goals that the United States has for Kosovo are the same goals that the people of Kosovo have. I think that the election on October 6th was very exciting. It's a very exciting moment for Kosovo. It showed that people want change, that they want an economic future for their country, and they're not satisfied with the progress in that direction. They care about corruption. They want to build a future. Of course, we want the same thing. I agree in general terms that you want the same things, but it's about priority. And since you opened this, you mentioned peace is the first priority of the United States. For us, it's justice, actually. For majority of people watching you tonight, it's justice because we're 20 years since the end of the war. So what would you say to those people who think, well, rather than dialogue, getting my health in order, my rule of law, my school in order, is something that Kurti government should have as first priority rather than pleasing the internationals with the peace deal? Okay. So, first of all, I don't think that that these three goals, peace, justice, prosperity, are prioritized 1, 2, 3. I think that the government has to work on all three fronts. When Bill Clinton became president of the United States, there's a famous story that his staff said, in our first 4 years in office, we're going to fix all of America's problems at home, and then in our second term, we'll worry about the world. Okay? Doesn't work that way. We completely understand the election in most people's minds was primarily about economic opportunity and about justice. We respect that, and those things are of critical importance for Kosovo. But we don't think that you can just delay international relations. So we believe, and I'm sure we'll talk about this more, that improving relations with the neighbors is going to create economic opportunities for the people of Kosovo. Okay, so it was if there was one advice, hypothetically, as you said, I have hypothetical question. If you were advisor to Albin Kurti, hypothetically, what would your one advice be? I think that Albin Kurti knows that he has to convince the people of Kosovo that he intends to be the prime minister of all the people of Kosovo. I've said this before. He knows that he hasn't been, people didn't vote for him to become prime minister of the Republic of North Albania. And I've met many times with Mr. Kurti. I think that he fully intends
to be the sort of leader who thinks about the needs of everybody in the country. I think it's time for him to start showing that. You know, he needs to get out there. I mean, Mr. Kurti, if you're watching, you know, you need to start traveling around the country and meeting with people from all sorts of communities, and not just political leaders. I walk all the time. I walk throughout elections. I am with people all the time. Wouldn't he say this? I'd say keep it up, but don't just talk to political leaders. Okay. Talk to ordinary citizens. You know, Jeta. Last night, I was watching the interview you did with Greg Delowy a year ago, right before he left. I did my homework. And you asked Greg, you know, what advice he would give his successor, okay? And the most important thing that Greg said was, get out of Pristina, talk to ordinary people around the country, understand their concerns. And I think that's important for diplomats. It's also important for political leaders. Now, I want to also ask you about, when I asked you about disagreements, how would you resolve disagreements? We expect you will not agree with the future government. But even the funny thing is that the governments we expected you to agree on, like the former ones, ended up being punished by you because of 100% tax, the tariff that USA put on Kosovo government officials. So I want to now ask and probe this question. Will you lift the tariff? Will you lift the, the tariff will be lifted by Kosovo government, but will USA lift the conditions to Kosovo government officials now with the next government? Okay. So first of all, I disagree with the premise of your question that we have punished Kosovo in some way. Let's take a moment to remind everybody about the fundamentals of the relationship between the United States and Kosovo. You know, the United States intervened along with our NATO allies here 20 years ago to prevent a humanitarian catastrophe. And I think most citizens of Kosovo would say that the United States has continued to play a critical role in building Kosovo's security. Okay? And nobody disputes that. Nobody disputes that. And our role in supporting the development of the Kosovo Security Force is very important. Agreed. But some, I was in the United States and I found out that some officials were disinvited in conferences, in trainings, because of the 100% tax. My question to you is, just because a leader does something crazy, for example, if Trump does something crazy, does it mean that the rest of the world should punish the American people because he did something crazy? Why should the people be punished with visas, with access, with training for the decision of a leader? Because the people are not being punished. Have we restricted visas to the citizens of Kosovo? No, we have not. In fact, you know, one of the most exciting moments for me this last year was on July 4th, when we dedicated our new embassy, which, you know, I think is an important symbol, a physical symbol of America's commitment to Kosovo. And one result of that is, you know, people don't have to go to Skopje anymore to apply for visas. We're open for business every day, accepting visa applications in Kosovo. Kosovo officials have not been disinvited, you say, because of this tax? I am saying that there may have been individuals who were disinvited to this or that conference because, you know, there were people that we thought, there are people from other countries that had more to contribute to that particular conference. Okay. Let me make this point. You know, we've also said, and I think this is something that it's important for your viewers to understand, that when we look at visa applications from government officials, you know, we look very hard now at information about corruption, about illegal activity. You know, people in government who engage in illegal activity, who are under indictment, should not assume that we will not take that into account when we look at their visas. But we're looking at that case by case at individuals. Last point, I think this is important. The United States continues to provide a great deal of economic assistance to Kosovo. That has not changed in the past year. And the economic assistance that American agencies provide, USAID, the State Department, the Justice Department, the Defense Department, the Millennium Challenge Corporation, you know,
it's not just packets of money to friends. These are all programs meant at helping Kosovo build a more self-reliant, self-sufficient economy. I must say the standard you just gave, that you look at politicians, whether they're involved into something, is not the standard you're applying with Hashim Thaçi, the president, because he was mentioned in Dick Marty report. There's a special court investigating that. It's not like you're not considering him as a key player, despite the fact that our constitution, the prime minister leads the dialogue. You are still dealing with the president far more than with the former president, Atifete Yahyaga. She was not the leader of the dialogue, while with Hashim Thaçi, you are sort of, is the player that is being put forward by the United States as well. Once again, I don't really accept the premise of your question, that we are somehow only paying attention to President Thaçi or putting him forward. Now, I think it is certainly true that President Thaçi has taken on a role vis-a-vis President Vučić in trying to find a way forward in the relationship between the two countries. I think that it will be very important for the new government to play its appropriate role. Now, under the Haradinaj government, you'll remember when the Haradinaj government created a negotiating team drawing on people from a number of parties, that effort kind of fizzled out. It didn't work. But I think it was important that they made the effort to listen to voices from different parties, also from stakeholders outside of government. And when they did that, Jeta, I said it would be very important for them not just to throw away whatever constructive work President Thaçi might have done. They should build on it, that he should be part of the process. So, or the destructive role, opening the partition debate. Constructive and destructive, should that be followed? I think that there is no, and not everyone's going to agree with this, but I think that there are no issues that are too dangerous to talk about. Okay? And I think that we can see that today, where there are people, because of developments in the last 24 hours, are saying, we can't trust those people. How can we talk to them? How can we have a dialogue with those people? One thing our viewers would ask when you said that you look at what politicians are saying, what they're and what's their background, they would say, how come you're not stopping visas for officials in Serbia that dispute the facts on what happened during the war? Recently, Mr. Vučić said that there was a fake massacre of Račak that never happened. So many people he said there's fabricated facts. So many people think you go harsh on Kosovars when they make a mistake. You don't dare do the same to Vučić. Well, I don't see us canceling visas or withholding visas to people in this country because of things that they say. But let's talk about this, because this is a very important issue, and it has many dimensions. All right, first of all, the Račak massacre is a historic fact. There is no doubt in my mind. I mean, there were many independent observers, journalists, William Walker, who have demonstrated that it was a horrific massacre, and it's true. So for anyone to deny it, simply wrong thing to do. It's historical revisionism. It's unhelpful. I could use other adjectives, but I'll stop there. Let's say Batushi brothers. It's a case United States has so much pushed with the institutions in Serbia. Have any visas been denied because they didn't catch the killers of Batushi brothers? I don't know the answer to that. I'm not the ambassador to Serbia, so I honestly don't know. But can we talk about this some more, because it's important? Okay, so historical revisionism is wrong, it's dangerous. But as an American, I have to say that we also are very cautious about criminalizing speech, okay? Under American law, we give great leeway to people to speak, even if it's wrong, even if it's offensive, even if it's insulting. And we think that there should be a very high, under American law, I'm talking about the United States now, there should be a very high threshold to criminalize speech. The classic example is, is creating imminent danger by yelling fire, when there's no fire in a crowded theater. Now, I think it is fair to ask, and people are asking, if the courts in Kosovo, if the judicial system in Kosovo is going to be systematic and fair
in what sort of speech is criminalized, because there are a lot of people from the majority community who have made inflammatory statements over the year who didn't find themselves charged with crimes. So I think it is a legitimate question over to the ask. years, but recently when you won these peace deals, Kosovars are not going around and saying Serbs were never killed in the war either. Kosovars are not going there and saying things like Mr. Vučić said even a year ago here, that Milosevic's policy was good but just unsuccessful. If you want a peace deal, how do you tell Kosovars go and make peace deals with people who deny facts? If you want a peace deal, you sit down and you talk to your adversaries. Jeta, I have seen in the past day or so people saying, I'm not going to talk to those guys. You know, they're unreasonable, they're this and that. We are talking to them. Mr. Taci is talking to Mr. Vučić. So it's not like it's not happening. Right. So it is important. I really think it's important for, you know, your listeners to hear this, whether they all are going to agree or not. You don't make progress by talking just to your friends. You make progress by talking to your adversaries. You counter lies with the truth. Mr. Kosnett, Kosovars are talking since 2011, not only talking, signing agreements with Serbia, which are not being implemented. So you cannot tell Kosovars you're not talking. Kosovars are talking, but not getting anywhere. We've got very little time left. I want to go for final question. As we speak today, this week and last week there was a climate change conference taking place in Spain. It's a post-Paris climate change agreement. U.S. president has boycotted this conference, but Nancy Pelosi, the head of Congress, is attending with a delegation to show U.S. commitment to Paris agreement. Now, I can see that U.S. policy is divided on this. I'm interested more on Philip Kosnett's opinion, where your heart lies on climate change debate. Basically, do you think, like the rest of the world, that we have a challenge ahead of us, or do you think that this scientific arguments are really fake news? I think that we have a real challenge ahead of us. Yeah. There are a lot of legitimate questions about what are the best steps, what are the next steps ahead. You know, one area where this is relevant to Kosovo, and climate change is relevant to every country because the climate doesn't respect borders, is energy policy for Kosovo. Yeah. You know, you support the coal plant, and coal is bad for environment. So let me give you more than a yes or no answer to that, because that's a great question that deserves a serious answer. All right. I live in Pristina like everybody else. I live near Obilic. I wake up every morning, you know, and eat this air with a fork like everybody else. So I think we all know that the current state of Kosovo's energy infrastructure is unacceptable. Okay, there need to be solutions. Now, it's the position of the U.S. government that Kosovo needs affordable, sustainable energy that also will address the public health problem that we have now. So renewables certainly have to be an important part of that, particularly, I think, solar and wind power, and there are American companies that have been involved in that and can be involved in that in the future. I also think that it is worthwhile to look at increasing the use of natural gas in Kosovo. Now that's a complicated question because Kosovo would have to import it. But this is new to U.S. policy. Until now, you've only pushed Kosovo to do coal because you said this is your affordable option. You know now there are more affordable options than just coal. Will there be repercussions for Kosovo politics if the agreement with Contour Global doesn't end up happening? Will there be repercussions? Let me finish, okay? I think that looking at natural gas as an element is perfectly reasonable. It's not going to be cheap. You know, there are infrastructure problems. Someone would have to build a pipeline between Kosovo and a port, for example. So these are things that are worth looking at, the role of renewables, the role of gas. Up until now, you know, I have not seen a plan that can produce, again, affordable, reliable energy, which business needs also in order to do manufacturing, that does not involve modernizing, replacing the existing coal infrastructure. If somebody comes up with a plan that is going to work, that is going to address all of these different elements,
of course we're going to look at it. And I look forward to discussing that with the new government as well as with other stakeholders. And finally, I've recently seen that there's a common denominator between Kosovo and the US. I've seen that politicians in the US also intimidate witnesses, even if they are public servants testifying in front of Congress. Do you think this is what we have in common? We've seen both politicians in both countries basically intimidate I don't people? think that's what we have in common. No. Here's what I think the United States and Kosovo have in common. I think that we have impressive young people who have a global vision, who want to build a future for themselves and their families. I think we have people who are fighting every day for justice. And by that, I don't just mean anti-corruption. For example, in the past year, I've had the honor of meeting with people who work on missing persons issues, with survivors of wartime sexual violence, who are really at great personal sacrifice and personal risk, courageously trying to bring these issues to the forefront. I think we have people who are willing to take personal risks to build a better political future for the country, one where everybody feels a stake in the future. I think that the United States and Kosovo are natural friends. That friendship is going to continue as into the future indefinitely. To get back to a point you made earlier, doesn't mean we're always going to agree. And when we disagree, both governments are going to be free to take steps along those lines. But up until now, and I think into the future, the United States is going to be committed to helping Kosovo build that future, a self-sufficient future where Kosovars don't have to rely so much on American foreign aid, European aid, remittances, where Kosovars can wake up in the morning, breathe clean air, and know that they have an economy that stands on its own 2 feet. Mr. Kosnett, it's taken you a year to come to Jeta in Kosovo after being in Kosovo. I hope to see you more often here in our studio. Thanks for being here. It's been a great pleasure, Jeta. Thank you very much. Kjo ishte kreqa kemi përgatit për ju sonte. Vazhdonim në aksyr tajtën e ardhshme edhe shkruani në kallzo.com. Natën e mirë.